Kuhet udhkryqi botës, sheshi i Times Square në New York është vendodhja për një nga festat më të mëdha të vitit, të shënuar me uljen dramatike të një topi të kristal, ndërsa një turm gati për 1 milion njerëzish festojnë vitin e ri. Korrespondenti i Zërit të Amerikës, Evgeni Maslov, përgatiti materialin. Tradita është më shumë se 100 vjeçare. Festa e parë u mbajt më 31 dhjetor të vitit 1907. Një balon zbriti nga lart përmes turmës. Tani është e pamundur për njëjorkezët dhe ata që ndjekin nëpërmjet ekranit në mbar botën, ta imagjinojnë pragun e vitit të ri pa topin e famshëm që përbëhet nga më shumë se 2000 gjysmë copëza kristali dhe 32000 drita. Topi i parë peshonte pak më shumë se 300 kg dhe ishte 1.5 metra në madhësi. Sot topi është më shumë se 3 metra gjysmë në diametër dhe peshon më shumë se 5 tonë. Çdo vit ai ka një temë të veçantë. Këtë vit, topi me kristale Waterford ka temën Dhurata e Shqetësisë dhe Paqes, e cila, pas një viti 2017 që ishte plot zemrime dhe vështirësi, është një temë që ne mendojmë si përshtatet me të vërtetë asaj që na duhet, ndërsa bëhemi gati të mirëpresim 2018-ën. Pjesët e kristalat të topit prodhohen tradicionalisht nga kompania irlandeze Waterford. Zejtarët ndodhen në New York dhe po punojnë për të instaluar ato, bazuar në vizatime që ilustrojnë temën e këtij viti. Nëse e shikoni nga afër, mund të vini re detaje sipas temës së vitit. Ju mund të shihni flutura të ndërthurura sikur po vallëzojnë bashkërisht. Kjo simbolizon ne si individ, ne si qenie njerëzore që të jemi versioni më i mirë vetvetes në çdo kohë. Ulja e topit në mesnatë është vetëm pjesë e festimit. Mbi 1 milion dollar shpenzohen për sigurinë dhe arktimin për aktivitetin e vitit të ri, i cili ndiqet kudo në botë. Kemi një program të bukur këtij viti. Në orën 18 do të ndriçojmë dhe do të ngrejmë topin e vitit të ri Waterford Crystal në sheshin Times Square dhe pastaj do të kemi shfaqje muzikore të mahnitshme. Përveç 1 milion turistëve që pritën të shikojnë festimin e vitit të ri në sheshin Times Square, 175 milion njerëz do ta ndjekin transmetimin në televizion, jo vetëm në Shtetet e Bashkuara, por në mbar botën, ndërsa mirëpritet 2018-a.